Dashur bashkëqytetar, zonja dhe zotëri, do të isha thellësisht I prekur, madje I mallëngjyer nga fjalimi që sapo dëgjova, nëse kjo do ishte dita ime e parë në Shqipëri, apo do të isha nga ato personazhe që vinë për 3 orë dhe nuk dëgjojnë opozitën, por takojnë vetëm qeverinë dhe atë pjesë të shoqërisë civile që paguhet nga qeveria. Por në fakt, zonja dhe zotëri, ju e dini fare mirë se kjo pseudo-majorancë, antarë të cilës për disa vite shfaqen rregullisht në përgjimet e antimafias italiane dhe jo vetëm. Ka sjellën të seancë projektligj I cili gjoja synon parandalimin e pastrimit parave të pista. Të gjithë ata që e njohin mirë realitetin e përditshëm të Shqipërisë, qofshin shqiptar apo të huaj, ata që e kanë parë dhe e shohin për ditë, se si gjatë sundimit të kësaj pseudo-majorance, institucionet u gangsterizuan, lumi shoqërisë u fut lirshëm në parlament dhe në bashkitë e vendit, krimi organizuar ka sekser me emër dhe mbi emër në nivellet më të larta të qeverisë. Në mendit e gjithëve pra lind të rrufeshëm pyetja, a mund të jenë prap këta që propozojnë masa për parandalimin e pastrimit parave? A mund të jenë këta që lejuan me urdhër dhe projekt politik kanabizimin e Shqipërisë dhe shndrimin e vendit në Kolumbinë e Europës dhe prodhuesin e parë të kanabisit në kontinent sipas Organizatës Kombeve të Bashkuara, të njëjtët që mund të ndalojnë pastrimin e parave? A mund të jenë këta që lejuan shifrat marramendse të eurove që prodhoi trafikimi masiv I drogës, të pastroheshin e të pastrohen pa kokçarje në kryeqytet dhe në zonat më ekskluzive të bregdetit shqiptar, që janë dhe më të mikqyrurat frenuesit e pastrimit parave? A mund të jenë këta ata që kapitenin më të suksesshëm të betejës me drogën kanë ministrin e parë të brendshëm në historinë e këtij vendi të akuzuar zyrtarisht për trafik narkotikësh, garantues të luftës për pastrimin e parave të pista? A mund të jenë këta që në janar të këtij viti dolën përgjimet e antimafias të Katanzaros me titujt e tyre si kryeministër, ministër apo kryetar bashkie, ku drejtues të një nga organizatave mafioze më të rrezikshme në botë, ndragetas italiane, bënin plane për leje ndërtimi korruptive në Tiranë dhe në Bregdet, tendera të qeverisë shqiptare, koncesione dhe llokmat përcaktuara qartë dhe me përqindje të majme, garantet që parat nuk do të pastrohen më në Shqipëri. A mund të jenë këta që jo më pak se 2 javë për para, dolën prapë, në përgjimet prapë të antimafias italiane. Këtë herë me një tjetër organizat mafioze po kaq të rrezikshme si që është ndrageta. Koza Nostra, si garantet e një operacionit pastrimit parave për cilën merrej si I mirë qenë bashkëpunimi I zëvëndës kryeministrit dhe drejtuesit të drejtorisë pastrimit parave, autor të iniciativave parandaluse apo ndashkuese? A ka nevojë që ju përgjigjem këtyre pyetjeve që janë thjesht dhe vetëm retorike? Apo të mjaftohem me përgjigjen që keni në maj të gjuhës të dashur bashkëqytetar, përgjigjen që e din fare mirë edhe këta që na kanë sjellë ndryshimet e propozuara? Asnjëri prej jush që gjatë tyre viteve ka toleruar, ka inkurajuar, ka nxitur dhe ka përfituar nga pastrimi parave të pista, nuk mund të jetë garanti I luftës kundër pastrimit parave të pista, apo të përdor iniciativa të tilla si një përpjekje për të mbyllur syt, veshët, madje edhe hundën, që qytetarët në propagandën tuaj të mos ndjejnë kutërbimin e parave të pista të korrupsionit qeveritar dhe të krimit organizuar. Nuk ka asnjë rastësi në këtë veprimtari. Madje është e pafalshme të kërkosh për gjurmë, ndërsa ujku është në këtë sallë dhe pak metra larg saj. Mjaft dalim nga kjo ngrehinë të shohim me sy të lirë se si të rrethuara me skelat e ndërtimit rrotullohen 24 orë në ditë
365 ditë në vit, centrifugat e qindra lavatriçeve që pastrojnë parat me miratimin e kësaj qeverie, pa cilën nuk i dhe dot një lopat beton. Kjo shkon dorë më dorë me një paradoks kriminal. Në vendin ku babalarët përfundojnë qeli, sepse merremetojnë shtëpitë e tyre, apo burgosen, sepse lidhin energjinë elektrike për shkak të pamundësisë për të paguar për ngrohjen e fëmijëve të tyre, ata që me bekimin e këtyre pastrojnë miliona euro, vjojnë pa kokçarje, të hedhin kat mbi kat përfitimet e parave të korrupsionit dhe të drogës, duke shkatruar besimin e qytetarëve tek shteti dhe institucionet, duke goditur konkurrencën dhe ekonominë. Asnjë supermarket i ndershëm nuk përballet dot sipas rregullave të tregut, sepse tregu nuk i përgjigjet më ligjeve të tij, por ligjeve të korrupsionit dhe klaneve të drogës. Këto nuk janë vetëm cilësime të Partisë Demokratike. Janë të evidentuara nga raportet ndërkombëtare të Këshillit të Evropës dhe Departamentit Amerikan të Shtetit. Shqipëria është renditur nga Manival, nga struktura e përhershme e Këshillit të Evropës, në listën gri të vendeve me probleme të mëdha luftën kundër pastrimit të parave. Indeksi i Bazelit këtë vit rrezikun për pastrimin e parave në vendin tonë e ka rritur duke ulur Shqipërinë 28 vende krahasuar me vitin e kaluar, duke konsideruar nga më të rrezikuarit në rajon dhe në Europë. Po sipas Departamentit Amerikan të Shtetit, citoj, Shqipëria mbetet e pambrojtur ndaj fenomenit pastrimit parave për shkak të korrupsionit, krimit organizuar dhe institucioneve dopta ligjore dhe qeveritare. Vitin e kaluar, nisma globale kundër krimit organizuar ndërkufitar e financuar nga qeveria gjermane dhe norvegjeze nxorrën në pah skemën me cilën financohen qiellgërvishësit që i kanë rrëmbyer diellin rrugëve të Tiranës, ku thuhet se, citoj, rreth 60% e firmave të ndërtimit që kanë marrë leje në periudhën 2017-2019 në kryeqytet nuk justifikojnë burimet e tyre financiare, ndërsa vlerësohet se për këtë periudhë trevjeçare janë pastruar në aktivitetin e ndërtimit rreth 1.6 miliard euro para të pista, mbyll citimin. 1.6 miliard euro. Një shumë e frikshme që mba në këmbë ekosistemin e kalbur ku gjallon krimi dhe korrupsioni, në cilin ndërthurin interesat e politikanëve të korruptuar, oligarkëve të panginjur dhe botës krimit që e kanë kthyer Shqipërinë në një lavatriçe gjigande të pastrimit parave, e cila jo vetëm dëmton ekonominë, por edhe trashëgiminë, kujtesën historike dhe hapësirën publike, dhe si gjithçka tjetër në sundimin tuaj antiqytetar dhe antikomtar kthehet në plaçk për fare pak njerëz. Madje kjo lavatriçe nuk ndaloi spunuari edhe në ato ditë të vështira kur në momentet më kritike të pandemisë detyruat me autoblinda të ndalonte gjithçka tjetër. Kur e gjithë ekonomia ndali, duke psuar goditje edhe për shkak të paketave gjysmake, më të ulta në rajon, çuditërisht ndërtimi psoi një rritje të pashpjegueshme. Me miliona metra katror beton të hedhura, jo të mbështetura në ekonominë reale, por në të zezë. Jo të motivuara nga nevoja e tregut, po domosdoshmëria për të nxjerrë paratë e korrupsionit dhe drogës nga dyshekët e për të kthyer ato në beton dhe grataçele. Dhe po aq çuditërisht, në një vend të varfruar dhe të plakur nga largimi qindra mijëra bashkëqytetarëve tanë, kryesisht nën moshën 30 vjeç, ky shpërthim ndërtimesh nuk vepron sipas rregullave të kërkesë ofertës. Sepse në një vend ku fuqia blerëse vjen në ulje, në vend që të ulet çmimi për metër katror, ndërkohë që shtohet numri i ndërtimeve dhe sasia metrave katror ndërtuar, çmimi vetëm rritet. Rritet madje kalon edhe nivellet e kryeqyteteve të vendeve të pasura
të bashkimit evropian. Kjo prodhon një tjetër efekt negativ për shumicën dërmuese të shqiptarëve dhe të familjeve të tyre, që nuk fitojnë më shumë se 500.000 lekë vjetra në muaj, sidomos familjet e reja, dhe efekti është pamundësia edhe për të ndërruar për të blerë një apartament apo një shtëpi me një çmim të arsyeshëm. Sepse çmimin nuk e përcakton tregu, nuk e përcakton konkurenca, e përcakton korrupsioni, rrëshfeti, paligjshmëria, pastrimi i parave të pista të korrupsionit qeveritar dhe të krimit organizuar. Është ky kashillik që përbuz punën e ndershme, që përbuz mundin e burrave dhe grave të këtij vendi për ndërtuar jetën e tyre me cilin nxitet dhe ushqehet mosbesimi, apatia, dëshpërimi dhe në fund dëshira dominuese për ta lënë këtë vend. Ndërsa e gjithë kjo skemë mafioze vijon të veprojë, pavarësisht asaj që shohim me sy të lirë në Tiranë, kudo në qytetet tona, në bregdetin tonë, pavarësisht alarmit të ngritur në raportet më serioze të partnerëve tanë ndërkombëtar, nga organizatat, nga studiuesit, nga gazetarët kurajos të mediave vendase, nga media huaj, asnjë nga institucionet përgjegjëse nuk e vë ujë në zjarr, nuk pyet, nuk heton, nuk monitoron këto leje ndërtime që u jepen kompanive fantazëm, sepse askush nga këto institucione nuk bën punën minimale, nuk ndjek paran. Kjo omerta institucionale, ky kod heshtje që i përket mafias dhe subjekteve të saj, zbulon si fajtor të gjithë ata që kanë detyrën të mos e lejojnë Shqiprinë të kthehet një parajsë për pastruesit e parave dhe miqtë e tyre politik. Nga ana tjetër, mosveprimi dhe paraliza institucioneve dhe shtetit të kapur e shndron Shqiprinë në një ferr pandershmërie dhe pandëshkushmërie për qytetarët që kërkojnë standarde minimale, që meritojnë standarde europiane për të ndërtuar jetët e tyre dhe të familjeve të tyre në vendin e tyre. Kjo omerta po prodhon një ekonomi të droguar, që nuk pasqyron forcat normale të tregut, që prodhon një rritje fiktive në letër, pa vende pune, pa fuqi blerëse, pa mirëqenje, përveç mishngrënësve të Nusretit dhe kryeministrit me avion privat qeveritar dhe një grushtit panginjshëm oligarkësh. Ju krekoseni me sukseset tuaja imaginare, po në fakt, kjo omerta gjymton konkurrencën, iniciativën e lirë, besimin tek shteti shqiptar, besimin tek ligji, që si që shihen në fakt, janë këthyër jo në mbrojtës të ligjit, po në legjitimues të krimit dhe korupcionit që kryhet për të pastruar këto para. Fundi kësaj omertaje e përsëris, dhe do të përsëris derisa spak qilim kuqit t'i dalin për sëmbari kicat, pret që drejtësia të mos fshihet pas gishtit, por të hapë sytë e të veprojë sipas ligjit. Nuk është e vështirë. Mjafton të ndiqni paratë zotrinë spakut, mjafton një xhiro në këmbë në Tiranë, të zbrisni nga makinat tuaja të blinduara, të ngrini kokën lartë e teksa ju merren mend nga katet që mezi numrohen me sy të lirë, të shtroni vetes tuaj pyetjet që çdo qytetar i këtij vendi i bën vetes, ku sheh që kullat mbinë si këpurdat pas shiut të parave të pista. Parave të pista që kjo qeveri lejon, dhe që heshtja mosveprimi spakut dhe institucionave tjera legjitimon me hetime që nisen e nuk bitisen. Kjo omerta merr fund, kur në këtë sallë, edhe nga ata nga ky krah i parlamentit që nuk duan të digjen si i njomi me të thatin, do të pranojnë se kjo e keqe që sot pretendoni të ndaloni me këto ndryshimet radhës në ligjë që kur nuk zbatohet, e ka originën të e keqja më e madhe që ka kapur shtetin. Te korrupsioni, i cili përpara se të pastrohet në mënyrë të ndjeshme nga sektorë të ndryshëm të ekonomisë, duhet shfaroset spari nga kjo sallë, duke pastruar këtë sallë dhe qeverinë nga të gjithë ata që janë pjesë e pengesave të zhvillimit normal politik, ekonomik dhe social të vendit, për shkak të abuzimeve që kanë kryer, duke shpërdoruar besimin e qytetarëve, duke pasuruar veten në dëm të qytetarëve të shtetit më të varfër Europës.
përballë fakteve që ju rendita dhe që lehtësisht mund t'i verifikoni nëpërmjet dokumentave zyrtare. Nga ato të shishit tek ato ndërkombëtare që tregojnë sa serioz, sa alarmant është fenomeni pastrimit parave, është e qartë se ai nuk mund të zgjidhet me ndryshime estetike kinse për të parafruar legjislacionin ton me atë të Bashkimit Evropian. Për përballjen me këtë gangren të rënd, ka një rrugë, ka një zgjidhje, ka një piknisje. Pranoni për veten tuaj atë që kërkoni të bëni të detyrueshëm për noterët, që keni sjellë si propozim kuadër të luftës kundër pastrimit parave, pranoni vetingun për politikanët. Nëse ky mjet gjykohet nga ju si i nevojshëm për noterët, përmes të cilit synohet pengimi pastrimit parave, e njëta logjik duhet vlej edhe për politikanët. Pse një trajtim preferencial? Pse dy standarde? Për më tepër, ndallime noterët, përgjegjësitë e politikanëve janë shumë të mëdha. Efektet dhe impaktet e vendimeve të politikanëve janë shumë më serioze, ndaj edhe cilësia e politikanëve, pastërtia e figurës politikanëve, që do e mos reflekton edhe vendimarjen interes qytetarëve, dhe e bënd të moralshme për para qytetarëve, që të jemi ne të parët që të kalojmë nga ky filtr, që kurse si nuk mund t'ja imponojmë të tjerëve dhe t'a shmangim për veten tonë. Pra, kjo çështje është shumë e thjeshtë dhe duhet trajtohet me kurajo, pa frikën e fatit personal të askujt. Për ndaluar pastrimin e parave dhe deformimet e panumërta që pandëshkueshmëria dhe korrupsioni dhe lidhjet me krimin kanë prodhuar në ekonomi dhe në shoqëri, duhet të fillojmë me pastrimin e politikës. Kjo është çështje kryesore, këtu ndahet e shkuara nga e ardhmja. Çdo debat tjetër është një zgjatje panevojshme e një shfaqje që shqiptarët e kanë vuajtur në kurriz për shumë gjatë, duke lënë vendin pozita të pamerituara në krahasim me shtetet e tjera, por sidomos në raport me ku duhet ishte për shkak të burimeve natyrore që i ka falur Shqipërisë Zoti me potencialin njerëzor që ka. Ju faleminderit. Fjala për ministren Ibrahimaj.